Kom jo marë Mitrovic edhe jam të sy kom. Për mi kursy, tri buk mi au që fëmive. I kanë lënë këto të blemet, ma shumë po dojnë pëndore, e vlerësojnë ma shumë. E letë në kokon, po vullnetit manë. Shumë pak, që izinve që kanë lënë. Po ndodha, pe dikur diçka lypë. Jam në pej, saksisht në sheshën e pejes, ku momentalisht jeni këtu e pashem në një tendë, ku po mahet një panajër i ushqimeve dhe i veshjeve tradicionale. Afër meje e kam edhe Emine Tahirin, e cila ka arpi Mitrovicës, Emine për shëndetje. Emine për shoqë që je të punu non-stop me grep, me krabza. Apo më kalzon qka po bën edhe që të veshje që ka që unike që i ke qitë në treg, qka janë, qysh janë, që sa më jeshtë në to? To janë gjitha punim dore, se to shputat janë për bebet vogla, i marin shumë, i kanë lënë këto të blemet, ma shumë po dojnë pëndore, e vlerësojnë ma shumë, marojmë gjempera për fmi, kem veshje komtare, kem qyllyma që punojmë, qera, kem për këtyne shputave të leshta, këto i marin shumë, se janë lesh natural. Leshin a e blen apo? E blen. So po është e vështirë për ty me siguru leshin? Të e marë parasyshë tash viteve të fundit, ma shumë po i blenë sa në te gatshme? Ma shumë aj që ja din vlerë nuk e blenë të gatshme. Pse për shambull, qka dalojnë këto prej të gatshme? Kjo nuk është kimikat, është shkurt, kjo është naturale. Leshi është asip dhe për ata e marin ma shumë. So po është interesi i lartë për gjitha këto veshje edhe qa janë punime do? Mirë, ka fillu edhe shumë ma shumë janë të i lypë, se për vlerësojnë ma shumë punën e dorës edhe kvalitetin. Për vetë që sa e bënë këtë zanat? Of, ka 70 vjetë, gati. Qysh ke fillu për herë të para, më nëshë më më trekë? Mirë ja kom njësë garnitura me grep, ka një hajt ka pak, edhe kur i qëtë terminator për i punë atëherë, me shumit s'kena punu, me këto i kena majtë fëmin. Burrit ka qenë minator, a? So ka qenë për ty e fështirë që ajo periuda kër është largu burri për punë edhe të është dash ty që shtojnë me dorë me nëzirë punën e dorë? E letë në kokon, po vullnetit manë. Si t'kish vullnet të në arrihen edhe dënë mi majtë fëmin, ku te sakrifikon për ta. Edhe nuk e një lodhjen, se në ka ndodhë pëj trepqës, se në trepqë banoj, kom jo marë Mitrovic edhe jam të sy kom. Për mi kursy tri buk mi au që fëmive në shpe. So ka një jetë e fështirë. Po tash është me e mirë, po nuk më i me lëmë. Punat ka ju në gjakë që thojnë, a? E përmenë në pak më herët që bënë edhe qyllyma. A i bënë ti, apo? Gratë i bënë, se tash unë nuk po muna, mosha për bënë vetën. Me qka i ke bënë qyllyma? Me vekë. Për qka të mërë mali ma shumë prej kohës të kalume? Për pundoret gjitha. Për vekon, për... Për vekon, si do mos po tash nuk moj për unazave, edhe mosha për bat veten. Për mendimin tënë, për shka mendon që një personës e një familje do të me pas një qëllim gjithë qysh më rana që... Ata mësë mi hupë tradicionalen, vlerat tona shkurt. Se ti po gjonë të gajshme, po nuk është vlerë e jonja, se së është punim dore. Për që iza po janë të interesu me gratë? Shumë pak, që izinve që ka njonë. Po ndodha, për dikur diçka lypë. Për shambull, të datë janë, që ka kërkohet ma shumë prej qeizit, prej këtune garniturave, për shambull? Lypen për trepezari, ne tavolin mese diçka. E këto qa janë i bënë ti vetë me dorë, a? A ka që vinë me nëjë pen caktume me ta kërku me bo, apo veç? Po, ka përësi shumë, qa edhe për Zvicër, e kam lidhjen atje. Maroj qanta, gjempira, dorza, qërap. Qëfar thiri ju kështë bo krejt grove, qikave, trejave? Qa mi o thonë, leni telefonat, kap në punën e dorës. Që kjo është me mirë. Ska gjo, kalonim mirë.